Ne kemi të ftuar në studio Dora Musa, koordinatore javës për zhvillim të qëndrueshëm, kështu që ta mirëpresim studio. Mirë se vini. Përshëndetje. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirë se erdhe, shumë kënaqësi që të kemi këtu. Gjithashtu kënaqësi me që jemi këtu me ju sot. Unë kom pas kënaqësinë me që jemi pjesë e emisioneve të ATV-së në të kaluarën, kështu që po ndihem komod. Çen ka ambient tu, na vjen mirë. Po, edhe është kënaqësi normalisht të prezantoj aktivitetet që i kemi në kuadër të javës për zhvillim të qëndrueshëm. Është kënaqësi të të kemi kështu si shtëpis tashmë apo jo? Po, patjetër. Na trego pak në lidhje me këtë projekt. Çfarë? Po. Java për zhvillim të qëndrueshëm në Kosovë ka fillu qysh në vitin 2018, organizohet në partneritet me Qeverinë e Republikës së Kosovës, me komunitetin e donatorve, me Zyrën e Bashkimit Evropian dhe GIZ në Kosovë, dhe njëkohësisht me dy organizata të shoqërisë civile që është InDepth dhe Balkan Green Foundation. Ne për çdo vit trajtojmë tema që lidhen ngushtë me zhvillimin e qëndrueshëm, trajtojmë temat mbi sektorin e energjisë, ekonomisë qarkore, dhe viteve të fundit patjetër që kemi trajtuar edhe tema specifike për në lidhje me mbrojtjen e mjedisit. Këto dy vitet e fundit jemi fokusuar shumë në agjendën e gjelbër për Ballkanin Perëndimor, është një marrëveshje për ata që nuk e dinë që është nënshkruar në nëntor të vitit 2020. Prej liderve të vendeve të Ballkanit Perëndimor, ashtu si edhe Kosova, edhe kemi marrë përsipër disa obligime që duhemi me urgjencë me i trajtuar në lidhje me shtyllat e dekarbonizimit, të menaxhimit efikas në mbeturinave, mbrojtjes jo vetëm të mjedisit, por edhe të specieve të biodiverzitetit, e kështu me radhë. Gjithë vit kemi aktivitete të shumta, ne nga një javë jemi rritë kështu le të themi në dy javë ditë me aktivitete, e tillë është edhe si vjet, kemi fillu me 30 maj dhe do të jemi me aktivitete deri me 10 qershor. Si do shtjellon këtë tema në formë të aktiviteteve gjatë gjithë këtyre ditëve dhe si mundën më bo pjesë edhe njerëzit apo ashtu tek to? Java është strukturume në atë mënyrë që në javën e parë kemi konferencën kryesore, për shkak që synimi i parë është që të lehtësojmë dialogun ndër institucional në jo vetëm në Kosovë, por lehtësojmë edhe vendet e Ballkanit Perëndimor të kyçen në dialog. Kështu që konferenca mbahet tre ditore është zakonisht. Ne vetë se kemi përfunduar tashmë konferencën ditën e enjte. Prej kësaj konference dalin rekomandime konkrete, do të thonë nuk është për ne vetëm një konferencë, por është një vend takim ku ne diskutojmë me përfaqësues të nivelit qendror, lokal, shoqërisë civile, akademisë, sektorit privat dhe kemi rekomandime që deri në edicionin e radhës ne avokojmë që ato të implementohen edhe të avancojmë gradualisht drejt sektorëve stabile dhe qëndrueshëm si atë të energjisë, të ekonomisë qarkore dhe të mjedisit. Ndërsa pa tjetër që përderisa ne targetojmë edhe qytetarë, qofshin grupet rinore, fëmijët, por edhe qytetarë të më në mosh, ne dizajnojmë aktivitete në javën e dytë pak më të lezeqme, jemi në sheshe të qyteteve, angazhojmë fëmijët që në një farë mënyrë të vizatojnë elemente që promovojnë mbrojtjen e mjedisit, kemi kineman me bicikleta që i inkurajojnë gjithmonë me bicikleta në parkun e qytetit të Prishtinës, kështu që janë disa aktivitete deri me datën 10 qershor që janë pak më kreative se sa ato që jemi mësuar me konferenca ku ulemi dhe marrim shënim. Pra në këtë rast edhe mundet mua artu, po në njëjtën kohë me marr një mesazh edhe pse jo një mendim me ndru edhe ata që më qenë sa më të kujdesshëm për mjedisin. Sakt, këtë synojmë e bo në gjdo aktivitet, unë kisha dasht me u fokusu tek njëri në veçan tip, ndoshta përshka kështë e kom shumë për zemër, ne vjetë kemi fillu për herë të parë me organizu kineman me bicikleta, jemi në partneritet me komunën e Prishtinës, me Dokufesin edhe me komunitetin e Maraklive të bicikletave, edhe thjesht mbledhemi në një vend takim në qytet dhe mandej rukëtojmë së bashku në parkun e qytetit, aty do të shojmë si vjetë filmin The Human Scale, është një dokumentar që prejkë gjithësësillin prej nesh, filmi të regon efektet negative që rritja e qyteteve ka në mirëqenjen e qytetarve, kështu që si vjetë
do të shfaqim këtë film prej orës 7 të dielën me 5 qershor, që është dita ndërkombëtare e mjedisit. Do të jemi aty dhe unë ju bëj thirrje të gjithëve që janë të interesuar të vinë dhe të na bashkangjiten. Do të jetë në Prishtinë kjo apo? Në Prishtinë. Në Prishtinë, kështu që gjithë ata që duan janë një mundësi shumë e mirë edhe për të informuar, por po ashtu edhe le të themi për të patur një lloj argëtimi gjithmonë. Mbrojtje të mjedisit. Duke qenë se mbrojtja e mjedisit është një temë delikate këtu në Kosovë dhe për çdo ditë raportohen, le të themi, një mjedis jo të pastër, një kujtë